Vasto im të një me pregatitjen e brumit. Fillimisht marim një tenxhire më të vogël. Dojmë që këtu qëtojmë një gotë 250 ml me qumësht, si dhe një gotë 250 ml me ujë. Ta një tenxhiren e vendosim në zjarë mesatar dhe prisim dhe lisa qumështje dhe ujë të bëhen pak të vakte, pra mos t'i nxeni shumë, dykon 2-3 minuta. Pas 2-3 minutave, pasi qumështi dhe uji janë bërë të vakta, kujdes, mos i bëni shumë të nxehta, i shtojmë në inën më të madhe, ku do të vazhdojmë që ta formojmë brumin. Për para se ta shtojmë majan e bukës, gjithmonë duhet që të shtojmë një lukë të vogël me sheqer. Sheqeri ndihmon në aktivizimin e majas më shpejt. 7 gram maja buke të thotë. Nëse përdorni maja buke të freskët, do të shtoni 14 gram. Përzijem mirë dhe lejojmë njëherë për 5 minuta që maja të aktivizohet pak. Dhe tani dikon pas 3-4 minutave, maja është aktivizuar pak, vazhdojmë të shtojmë produktet e tjera. Në total, do të kemi nevoj për 2 vejs, por nga njëra vejs të kuqen e largojmë anësh, një vejs të plot dhe një të bardhën e vejsës i shtojmë të brume. Gjithashtu shtojmë edhe një gotë 100 ml gotë qajit me vaj. Dhe përzijem mirë. I kërkoj pak ngjesë për zërin, pasi jam pak e sëmur këto ditë. Dhe tani vazhdojmë që ta shtojmë mjellin. Si që them gjithmonë, kujdes me mjellin, për sëri do t'ju them edhe në këtë recitë. Dykon 1 kg mjell do t'ju duhet, por gjithmonë duhet që t'ashtoni mjellin pak nga pak dhe t'u kenë kontroluar, sepse gjithmonë ndryshon. Shtojmë edhe një lukë e qysë të mesme me kryp, dhe tani vazhdojmë me dorë duke e ngjeshur dhe duke e punuar mirë brumin. Sa më ngjatë e ngjeshni, aq më elastik dhe aq më i mirë bëhet brumi. Duhet të formoni një brum mesatarisht të butë dhe të lëmuar. Tani lejojmë që brumi të aktivizohet në ambient të dhome për 40 deri në 50 minuta, derisa të fyshohet mirë brumi. Dhe tani brumi është aktivizuar mjaftueshëm, është i gatshëm për të vazhduar dhe për të punuar. Marrim masën e punës dhe vazhdojmë e ngjeshim edhe pak pa miell fare. Po e vrini se sa elastik që është për brumi. Kjo bëhet kështu kur bëhet ngjeshja e gjatë e brumit. Vazhdojmë që brumin njëherë të ndojmë në gjys dhe nga së cila gjys edhe njëherë në gjys, duke e ndarë kështu brumin në 4 kuleq të barabarta. Edhe njëherë i ngjeshim, por për sëri pa miell. Marim tani kulaqin e parë, shtrojmë mjell poshtë edhe sipër. Dhe me anë të ftalluses, vazhdojmë dhe i qilim dhe duhet t'i qilim mirë. Dhe hapim kështu në këtë mënyrë, kaq të madhe. Dhe tani marim margarinën, e cila është e zbutur në temperatur dhome për 3-4 orë, dhe si ashtu duhet në këtë recit, dhe vazhdojmë e lyem tërë si përfaqen e pjesës së parë të brumit. Në total do të kemi nevoj për 150 gram margarinë, pak më shumë se gjysa e margarinës. Vazhdojmë në të njëjtën mënyrë, i hapim gjitha kuleshët që i kemi përgatitur. Edhe pjesën e dytë të brumit e shtojmë si për pjesës parë dhe të ne me duar e të rejqim aty ku ka nevoj.
Para pôr brine, se eu tenho o bó é da minha moda, pita. Para ser, acho tudo que eu vou chuar, era lhe chão, mas chão. Para estou-me, para ser estou-me, margarim, te escrever. Estou-me da pieça, a três de brumet. Da parceria, estou-me, margarim. Da colache e fundet, colache e cotert. Tane, vazhdojmë që ta palosim dhe më lukshtojmë margarinë. Rrotullojmë nga njëra anë, njërën pjesë trumit dhe shtypim mirë. Tane, pjesën tjetër. Duke radhën këtë formë. Tani nga brumi që përgatitëm, vazhdojmë që të ndajmë shirit dikon 2 cm në këtë mënyrë. Tani me ndihmën e një shkope me të cilat gatuajmë shish kebab, të shtypim mirë brumin që të bëjmë disa vija. Tërheqim brumin kështu. Vazhdojmë që japim formën, duke e rotulluar në këtë mënyrë. Këto dy pjesët anësore i lakojmë kështu, dhe këtë pjesë kështu. Pra të ribojmë të duken si gjithë. Ta që demonstroj edhe një. Shtypim brumin që të krijojmë vijat e brume. Pasi i rëndisim në tepsi, duhet që të lejojmë që të pushojnë, pra po i vreni se dy të barat veç janë aktivizuar, por duhet presim që të aktivizojnë të gjitha edhe për 10 deri në 15 minuta. Tani që kam pushuar mjaftueshëm, verdhën e vezës që e ndajtëm anësh që në fillim të recetës, i lyem kiflet të sipër. Unë si për këtyre kifleve nuk të zaqtoj susan, por jo nëse keni dëshirë, mund të shtoni nga pak. Vazhdojmë të një pjekim në furtë të parangrohur mirë në 200 gradë për 25 deri në 30 minuta.